Kam një shembull konkret të një kompanie që kërkon të bënte të ndërtonte një impiant fotovoltaik. Do ta ndërtonte 10 mega. Ai kishte për konsumin e vet diku te 4 mega. 3 deri në 4 mega. Do ta ndërtonte 10 mega, nuk e la. Jo, i tham do ta ende thirës. Kemi kufizimin 500 kW për biznes. Ende nuk u hoq. Pra, nuk e lan. Ne po vdesim për energji. Po pse? Cili ishte argumenti që nuk e lan? Do që thot ky. Burokracia procedurale e ligjeve të bëra në një kohë kur as se kuptonin se çfarë bënin. Dhe kjo e gjitha ka sjellë në këtë situatë që sot që ti duhet një ligj operativ si sot Albania me drejt, mos se ore duhet të kuptojmë. Kriza na erdhi nga jashtë. Na erdhi nga jashtë, duhet zëvendësuar ato gjë nga jashtë, që na vjen nga jashtë duhet ta bëjmë këtu brenda në shtëpinë tonë. Për ta bërë në shtëpinë tonë duhet bëjmë sa më mirë kushtet që këta ta bëjnë, biznesi ta bëjnë në shtëpinë tonë atë gjë. Po s'mund ta bëj kur ti i thua që e shiko, nuk mund ndërtosh impiantin ti 10 megawatt për sepse nuk ke nevojë ti për 10 mega, ti ke nevojë për 3 mega. Po nëse ai e zgjeron biznesin më vonë, duhet të më duhet ta shef, ore duhet ja fus në rrjetull. A ka mundsi ta fus në rrjetull? A ka mundsi të bëjmë 100 veta si punë aty zotris, dhe të fusin gjithë nga 700 nga 7 mega në rrjet. A ka mundsi?